Menar också det, sen här. På dåget faktiskt på samma kultur. Galdreden! Den kyrkan är innan, kom med den! Kyrkan! Måste vi imorgon? Ramen lär! Bred ner du, bred ner! Ja, det var flöjt! Så nalt. Next strand då nalt då sta. Kommer du plan? Är du plan? Är du plan in i sätt mira kai. Olarek. Muzun bo gjejt në palirë së tashtë. Unë jëmë lërë kësë më fërë. Akin? Akin a i konë me përshëndet? Jo, heqë kërë konë. Heqë! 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 Heqë kërë konë, heqë! Kuku sa në alda? Me bo me gjurë në gërë. Me bo me rone një në shtë. Sigur dek. O të zana alo në fundi, ja. Qana i zgutëj në marë. Unë e marë rogu që e me erë që janë ditë me, si këtë i funë. Ja, nalë, nalë. E, shtë po me jesë në shumë kërë. O, bëdullë ma! Unë e marë me të bro, si e në gjithë, ja. Qërë e këtë bove të vërosi? Qërë e ka halo? Qërë e këtë rrë e pak që piqa të vitë që janë të bove pak. E të në mi kopë pak pomit mira. Po bidhë dhe pomit e keqë të vatë u. Qërë në djemë. Qërë i kam 30 cent. Qërë i këta dë. Oj, këse në shko, më në kojtë në mënë. O, Larek, dëllë, dëllë. Zgutë dhe pashra unë. Kuku. Në ekstrem në alë, dënë apo vjen e buve të mërosi. Bashk me... Ja, ja. Unë e marru është në mërë djallë, lajmë. Si këtë puna, ka këtu puna. Këtë vishin këbarë dhe zjeve që puna. Qërë këtu. Ullim konë kërë që rrimi si bas këtë për qëka jena. Baba Berlusconi! Baba Berlusconi! Baba Berlusconi! Kuku i kështë këta në gjunë të pështë. Hade! Hade! Vigi! Rënën e fata, o fatën të jyta. Ta fshushë. Zra vedem po. Hajde zan, hajde del. Hajde zan, hajde del. Dule, unë e pësë. Qërë, qërë. Unë është s'pa kam ku po ypi pa. Ma që ati e në alëse. Në fund e ormal, ormal. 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 O, më... Mos e rrënë njerët ashtu se
måste starta igen. Vad sank kör knäj. Apovenisko mal, hade. Ormal. Ermal är med på en selfie. Oj oj oj, men Ermal så ni om du bor vid där. Kukku. Hade hade kör spien då, men så där med han. Men är det på? Kaj på du kan. Ha? Krajt po panuška dukat. Čo, po šo? Zuti ne lepo ušta ha dukat. A je to lepo? Uh-huh.